Kevin Sekniqi, djali nga Shqipëria që u rendit nga revista Forbes si një prej 9-30 vjeçarëve që janë në majën e suksesit në botën financiare, ishte i ftuar i kryeministrit në podcastin Flasim. Dhash një intervistë, por nuk e dija për renditjen e Forbes, tha Sekniqi. Ishte për punën e biznesit që kam ba tek Avalabs, influencë që kam pas tek fusha e kryptomonedhëve, është një nër blockchainet më të përdorura në fushën e kryptomonedhëve, sidomos të fushën e smart contract. Sekniqi ka filluar studime që në moshën 14 vjeçare në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe idhulli i tij që fëmijë ka qenë Bill Gates, ndërkohë që ëndra ishte hapja një startupi. Gjithmonë kam pas dëshirë me ba një biznes, një startup, kam pas anërën atyne, e si të mos Bill Gates, ka një idol e jem, që shkru në ka një vogël. Tirana është një qytet që është zhvilluar jerë zokën e shumë, tha Sekniqi në podcastin e kryeministrit, ndërko që për qytetin e ti, Shkodrën, thotë se duhet të ecë me ritme më të shpejta. Tirana është qytet